Oh, mirë mbrëma. Qyri më çfarë, qika, o, zot. O, lëmë na, çfarë i një të bukur kena. Veç këqyri, bre. Qyri, qyri, a një një, po edhe ti të qa me neve. Lëra që shi lëq. A je mirë, ne, Qysh je, posh, zotin qysh je, a je mirë, a po lodhësh, a po të pëlqejnë këto qikat e Bajrami, Jo, ma një bon Bajrami. Me frizur, na, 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 na. Po, sa e nonë që ka ditë me folë që shtë. E, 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 e. Po, ja, ja. A një qyri këta të shkollës, që ta doktor, ka, pas kanë mu bo për më duket, apo? O, këta kanë mu bo krejt doktor e doktorica, doktorica, që na në gjithë ne këtia, doktorica. Dhe të nokë, prop, atë nuk ka për juve. E din që, andej, në një pjesë të Kosovës, se s'po du m'ja thonë emrin, mos e tha. Naxharia, papuqet me vija, doktorica, që na gjithë ne këtia. Naxharia, ose si me thonë, kjo Teuta, po, a kjo Mihria, papuqet me tele, doktorica që na qet rengele. A po, a qysh kalove këtë javë, Lajle? Po, ti e din që së në ri që të më dhe, me bo mos marrë me të kallzue. Që vrafsh që të më kukë. Veç mos më thuj që apet me Shyhretin diçka ke pas. E në kanë tjetër, o naj. Jo. E, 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 e disha, e disha unë që. Pas, Shyhret, Shyhret. Diçka krejt, ja kom nisë dhe ondër, veç Shyhret, Shyhret, Shyhret. A nisë të bëhet Shyhret krejt, po, po, Shyhret po, ajo, Shyhret ondrra. Po, kështu Shyhret si Shyhret fjala, a din? Po, po, Shyhret si Shyhret njëria, Ja, tu gatë mi ti qu. A po, a? Po, mere ti me men. Ha. Thiri djalin telefon. Aj hallosh, posh, zotin, ti e lë çka jem, a je mirë, a nekni. A po vjen, tha me ma lexu, tha një prallë. Tash po ku e ki nonën more dreq? Tha nona, tha së këtë, tha në Facebook. Në Facebook? Hajt bre tha se vje halla se të kom kallzu që pikë dëpte e kam. Atë një, djalin e Shyhretës. Djalin e Shyhretës, djalin e vllavit tem. Po, a se një me... Që ka bo me Shyhretin? Që ka bo me... Po dhe... Shkova, ne, si shkova. Të gjak që të qysh mu si palidhje me lanë djalin, ajo me nejtë në Facebook. E të jom shku veç kom hi tak, tak, kur hi mrena. Ajo ratë në krevet, në telefon. Që bre tha Shyhret bre, pas po t'vjen marre, po shoqet e tua, ma ti bre janë qu. Qu se marre, këtë vakt ti hala në gjumë. Au, tha dhe shoqet e tua, tha ma ti janë dek, tha ti hala gjallë. Shyhreti. Shyhreti. A fjalët me majë? Pa, i thuhet ku natës që shtë bre. Pa, si të gjarë, për qa me bo? Po ja, ku sa më ka ardhi nati, o, zot. Edhe. E këqyra mirë, mirë, thash. Është Me het. ti hi, Po, me hi dajak ti e dini Po. kisha kënaq. E kisha zdup, oh, oh. a është e fort? Kësh, po shumë një piqik mi e një zhilet mi tokë. Po e shtira. A me sy e hante ato, po kështu është e shtirë. A e shtirë, po, dhe po. E këqyra, thash, e me Shyhret. Thash edhe deli atë në jetën, thash i tutët ujkët. Po në fund qaj çobani që e ka rritë e ka këqyrë mas shumë të e hanë. Delin. Delin, po, ja buna me dje që të me, Jo, po, ja, i pas budallis, po. Po dhe, nejse, hina ja lexova djalit, atë prallën, pralla i shkon me mret. Me mret i shkon me A mret. pralla me mret, po. Po. Zakonisht prallat me mret Po, edhe. dhe ja me naj princes, po ky djalë zëre me mret. Tu e lexu ato veç tu më lind mu idejat, idejat në kry kështu. E krytëm ato, e ta mësoj djalin çka me fol masanej, ama qëtë herë me sherr. A me sherr ja? Me sherr, Naim, i kom bo do vjet tash, S'm pi duroj kungjat e mëdhaj. Shyhretës. Kur më kon ma të vocël i durojsha tash. Po moj më. Po të mëdhaj Shyhreti, a? Po dhe po. po. Ja më më, strig, bre, strig. Po dhe, edhe ta mësoj djalin kur nejse, erdh vllavi jem pej pune, e himi aty në sallon, ajo tu qu kështë po bëj diçka, unë apo din kështë tek e tek e tek. Unë e di që kështë atë shtu dhe ja bëjsha djalit vocër me sy, krk, krk, krk. Kura, o shpirti mamit, a e lexove prallën? Pa bëj, po e ka lexue. Ajo kështu dhe be, ka di qa po fol ti kur këta e pita. Po, tha mam, unë e kom lexu prallën, tha dhe unë, tha po du, tha mu bo sikur mbreti. Kjo pse ça ka bërë mbreti, kisha po folë unë me Çfarë ka gramatik. bërë? Çfarë ka bërë, po. Po dhe, ai djali tha, mam, edhe unë tha du mu bo si mbreti, tha du mi marrë, tha tri gra. Njona tha me më gatu, njona me më la, tha dhe njona me më këndu. Kur kjo nana, o shpirti mamit, ju mushën sytë lot asajna, shpirti mamit ka mami zemër, të ka mami jetë, ti e bota jeme, cëke, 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 të e puk, tha ty të e përqaf. Kër dikur tha, po djali jem tha me tu tri gra, tha kush flen? A vëlla mam tha le të flen babi tha me tu. Veç, veç kur t'ju kanë mush sytë lot vllavit tem, ë tha të ka baba tha, çuk e të ka synë, të ka jetë, E gjithçka, a ja kom tërë të mirë. Po jo ti boll mirë, po dhe baba ishke tu thonë ishalla. Po. Ishalla, po dhe. Një ka na e majtë në Ku po shkon? Ja, kam punë, apet më ka. Mos më thuj që po shkon te Shyhretja. Te Shyhreti, direkt. Natën e mirë, Në shkofsh fala Shyhretës.